Gjimnazi Sami Frashri nga Kumanova e cila mësimët i zhvillon në ndërtesën administrative të kompanisët dikursh me zik nga viti ashë mësimor të viti 2015-2016, pritë që mësimit të zhvillot në objekt të ri të kazenë më të ushtarake karposh. Këshili Komunali Kumanovas dha dritë jeshile, por tani Ministri Arsimit duhet marrë një vendim. Kuretari Komunës Kumanovas Zoran Damjanovski ka mbështetur incijativën. Ky problem po zvaritët tashë një dekadë dhe duhet gjindet një zgjidhje fagjate. U mendoj se duhet ndërtohet një qendër në shkollave të mesme, por investimet kapitale janë ingerencë të Ministrisë të Arsimit dhe Shkencës e mbështes fuqishëm këtë nismë, sepse vleshoj se Kumanova duhet siguroj kushtet të barabarta për të gjithë qytetarët, ka theksuar krej Kumanovas. Më herët dhe këshili prinderve të gjimnazit Sami Frashri kishin kërkuar dislokim të shkollës nga ndërtesa administrative kompanisë të dikur shme zik, këshili prinderve ka deponuar nismën për zhvendosjen e shkollës. Kërkom një zgjidhja afadjate, një ndërtesë të re, ose adaptim të ndë një objekti e egzistues në Kumanov, për zhvilluar procesin mësimor konform standarteve të parapara. Para thuet në kërkesën e këshillit të prinderve, dërguar më herët kretë komunës së Kumanovës. Me zhvendosjen e shkollës së lartë përmendur, do zidjet një problemi madhë, në zënsit nuk kanë në asal sporti, kështu pushimet kaloj në bulevard, që është një nga rrugët më të frekuentuar të qytetit, por edhe krahas kësaj, në zënsit të rezultatit të sukseshme në të gjitha garët e dijes.